Shënimi i festave të fundvitit filloi. Këta janë fëmijët e klasës së bashkangjitur në shkollën Gjon Sereqi në Ferizaj. Sot janë shumë të gëzuar, pasi që kanë kuptuar se në klasën e tyre do të arrijë baba Dimri, secili në mënyrën e tij shprehnin ndjenjat e kënaqësisë për dhuratat që po presin. E kur baba Dimri hyri në mësojtore, duart rokitjet ishin të gjata. Këtë aktivitet në shkollën Gjon Sereqi e realizuan gratë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, të cilat festuan bashkë me fëmijët. E pranishme në ndarjen e këtyre dhuratave ishte edhe kryetaria agrave të AK-s, Makbule Shkodra. Ajo tha se gjendja e kësaj kategorie në Kosovë është larg praktikave evropiane. Unë mendoj se ka nevojë për do të thotë kujdes edhe më të shtuar. Së fundmi do të thotë isha do të thotë një vizitë në Amerikë ku kam vizituar do të thotë fëmijët me aftësi të kufizuar dhe jam munduar të sjell një kontakt me fëmijët tonë. Dhe kushtet që i kam parë atje, të them të drejtën, është për keqardhje kushtet në cilët fëmijët tonë po jetojnë dhe i kam njoftuar atje do të thotë në Salt Lake City atë shkollë. Dhe jam munduar që t'i vënë në kontakt në mënyrë që ata të vinë të na vizitojnë neve. Pre asaj që kam parë atje dhe këtu, mund të them se ka shumë e shumë gjëra për të bërë dhe shumë e shumë gjëra për të dëshiruar për fëmijët tanë. Po sot është një gjest simbolik, duke falënderuar kryetaren e degës që së bashku me aktivistët me të gjitha do të kanë ndërmarrë një iniciativë. Të cilët kemi konsideruar se është një kategori e veçantë dhe kemi pa të arsyeshme që t'i dëgjojmë këta fëmijë, sado që ndoshta është një dhuratë e vogël, por megjithatë fëmijët ndoshta gëzohen vetëm nga pamja e babadimrit. Për këta fëmijë, për kujdesën tri mësuese, njëra nga to është Janina Çerkini, e cila tregon se me fëmijët punojnë me plane individuale. Ata nxënësa që janë tregull të vinë çdo ditë në shkollë, ata kanë përparu. Kanë mbri, punojnë me plane individuale, dhe se cili ty e përshtat aftësi se cili të nxënësë. Ndryshe, ngratë e AK-s në Ferizaj sot kanë shpërndar rreth 100 dhurata edhe në shkollën Ahmet Hoxha, si dhe në fshatin Dubravë.